Nuk është për të habitur zgjimi i Bashës në këto momente, si gjithmonë në shërbim të Ramës, në momente të caktuara kur Rama është në vështirësi, del më një herë Basha dhe bën propozime ekselente të kësaj natyre. Basha mendon dhe thua vërtet, mendon dhe ka të vendosur që do të jetë gjithmonë në opozitë, se të jesh pas 10 vitesh në opozitë, gjithmonë një lider duhet të mendojë se që do të vinë në pushtet dhe nuk duhet të bëjë propozime të tilla. Gjithsesi, Basha tashmë ka dalë zbuluar në bashkëpunimin me Ramën. Por është habitshëm fakti që në këto momente, kur ne shikojmë që kemi një spak që merr masa shtrënguese ndaj deputetëve duke shkelur dhe kushtetutën, del dhe Basha dhe bën propozime për të bërë për të sjellë masa të tjera shtrënguese nga parlamenti për deputetët, pra për të mbyllë gojën deputetëve, thënë më shkurt. Për çdo shpifje apo fyerje sipas asaj që mund të mendojë majoranca, deputeti përveç asaj që tashmë ka neni dhe ka ligje për gjob nga 10, nuk e di sa është ajo 3 milion lekë është gjoba për deputetët që shpifjen. Deri në 3 milion lek, Basha kërkon burg, pra i vënë për të vënë në presion deputetët. Po ta shikojmë kështu, i bie që gjithë deputetët e opozitës duhet të jenë në bankën e të akuzuarve dhe mundësisht të vënë në burg që ta mbyllin parlamentin fare si pas Bashës. Se po të vëmë re, ka një fluks të madh kallëzimesh nga pushtetarët lokal dhe qendror të Partisë Socialiste kundrejt deputetëve të opozitës. Dhe kjo bëhet në mënyrë të qëllimt për të bllokuar dhe për të shkurajuar deputetët të opozitës për mos të bërë denoncimet e duhura dhe atje kur ata e shikojnë që janë fakte të dukshme. Ose edhe në rastet kur nuk ka asnjë gjë për shpifje apo për fyerje, por interpretimi që bëhet shpesh herë në përgjykata është i tillë në ndikimin e majorancës. Mua në qofë se më lejonit ju sjell një shembull konkret të kryetarës bashkisë Roskovecit. Kemi bërë edhe një shkrim në fakt, zoti Baçi, pikërisht për këtë. Po, pikërisht një nga rastet e zonjës Bufi, që në një status që unë kam bërë Facebook para disa kohësh për një aksident të ndodhur të një të riu të bashkisë Roskovecit, pa ndihmë ekonomike, i në përkëmbur i lënë pas dore, zonja Bufi ka çuar në gjykat për shpifje dhe për fyerje, madje ka çuar një herë në gjykatën e fyerit, pastaj pas 2-3 seancash që ka zhvilluar gjykatën e shkallës parë, ja kaluan për kompetencë GJKK-s dhe ka bërë një padi civile në gjykatën e shkallës parë për dëm shpërblim deri në 10 milion lek të vjetra. Pra, e solla si shembull të është një sulm i organizuar i majorancës për të mbyllur gojën e opozitarëve, kanë thirrë në ndihmë edhe Bashën tashmë që me votat e tyre pa problem fare miratojnë dhe një ndryshim të tillë ligjor për të mbyllur gojën e deputetëve të opozitës. Basha, si gjithmonë, në diskusion dhe në shërbim të Ramës dhe mua sinqerisht më duket e tepërt koha që ne konsumojmë duke diskutuar mbi veprimet e Bashës. Në fakt nuk po diskutojmë mbi veprimet e Bashës ngushtësisht, zoti Baçi, por nëse ju